Hajde tash edhe këtu pak t'ju nderoj se Instagramin i kena nderu me mëngjes, tash jeni ju në rend. Pak ma vonë tani nështë edhe Facebookun pak. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi o njerëz të mirë. Hajde, që pak edhe me dal pak, më këfjell. One për që jëmë që vetë heret, jëmë ka mendoj që kretë bota duhet më zgjua dhe me përfitu pak nga kjo ditë ka që mirë sot edhe pse koka pak ftoft. Pak ftoft koka hale, po nese, me najtë ndili më nëzet. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi edhe juve që hale nuk jeni këfjell mirë edhe po pritoni një mirëmëngjes me po. Hajde njerëzit një mirëmëngjes që atë një përshëndetje të mirë. Hajde ushqem një pak me naj fjallë motivuse, jo veçëm në gjithë juve të ju motivu këto. One mundo me gjithë që liz me ju këfjell, ju hale atë po pritoni një mirëmëngjes me buen. Qashtu pra, një kalla blak njerëzi, hajde këto me marë pak energji të mirë. Hajde si kena dal me shetit pak, kena dal pak me shiju jetën, edhe shijojna bashk. Arjan, shumë faleminderit. Faleminderit që hin live. Alten, faleminderit shumë që edhe ti kur nuk mungon live. Mirëmëngjes, Ceni, gute morge, qështu pra. Mirëmëngjes, Emina, edhe ty Uzer mirëmëngjes. Për hajr pa që Alten. Ti ke atje danke shumë. Ti ke dhe anenaj, Lule faleminderit. Ja, që si fjallësh me sa pa kokequsi në katë shmajtë, më s'ja fot një ka, që si fjallësh pa lidhje, s'kini nevoj me shkru në gjesi Kosovë nga nana Shqipëri. Në gjesi, ona nuk jam në Kosovë, po gjithësi jam kosovare, në gjesi edhe ty atje në Shqipëri. Përshëndetje fillim javë të mbarë mike, përshëndetje edhe ty, faleminderit shumë, gjithashtu edhe juve, përshëndetje dritë, faleminderit shumë edhe ty dritë, sepse nëse nuk posedon dritë vetë, valla nuk mundesh as mu me më thonë dritë. Ku është kafja me mëngjesit? Ka dalni njëherë se dy i kom pite shpia, një e kom mas telefonit. Kafja me mëngjesit është që to mas telefonit, e kom pështet telefonin e në kafe, s'po kom me lonë. Mirëmëngjesi gjithë, mirëmëngjesi, shpresoj që ky moment që tashti ju gjonë mirë, kudo që jeni, edhe nëse nuk jeni mirë, one po mundona pak, mi janë dreq në 7 ditën, mi janë dreq ditën, me naj fjallë të mirë është fjalla, se kjo na bon neve njerëzi, kjo na bon neve, jo vetëm njerëzi, po njerëzorë. Më mundu mi janë rejq ditën dikujna, e jo mi aprish është shumë njerëzore njerëzi. E one jam njeri me plot kuptimin e fjales, e që ata hy këtu mi janë rejq edhe juve. Tashuri, mirëmëngjesi edhe ty. Përshëndetje në fronë, të boft mirë atëherë, shumë faleminderit. Javë kisha qitë edhe juve, ka një që tash vëllaj me pas mundësi, pa problem. Ani ju që sa po jeni zgju, që tash e një kapitoni edhe kafe me qitë. Edhe juve javë kisha qitë. Se kom problem. E gjithanshme. Qashtu e sakt. Faleminderit shumë që po mi vërteton fjallët, veç ju mu tash e deni, jo që mnjeni mate, DMGMBH shumë faleminderit. Jo që mnjeni mate, na em faleminderit shumë, ju e deni që fjallët e mija mundë, veç mi vullos. Fjallëve të mija sunin gjithë një besht, ato veç mundi kap që ki që nda nga ty edhe u kry puna. Sa flokët e mira i paske. Jo, flokë s'kom heq. Veç adin që shtu kur i drejt i ka njëherë që aty do shkum, që aty pak diçka bëjnë to, se normal nuk më kish pa kriju zoti me gjithat mira. Më kish do në vlera njerëzore ma shumë se sa flokë. Sa e mirë kokshë. O te filan fistekjo, a që ta shpedena, rre dhe pak që to se mirësit e mija nuk kanë fond, shoki. Ju që së më keni pa akor, ju kisha lut, mos u fokusoni te flokt, apo te syt, apo te dukja, se për ato nuk kemi qka me bona. Mune më ndreq pak, mune ma nej, Zoti na ka kriju se cilin atë mënyrën e vetë,
na ka dhënë atë bukurinë e vet. Ajo çka neve thash edhe një herë na bën njerëz është ajo çka japmin nga vetja. Ajo është shumë më rëndësi çka japmi na se ç'është dukmi na apo çka posedojmë na, apo çka veshmi na. Unë e tham gjithë, unë jam s'kam nevojë për gjana marka sepse jam mark vet, kom vlera njerëzore. Nuk i kom pas tash ta dhone bashkë çështu që shikom që tashti, po i kom bo. I kom bo ka dale. Tu i punu me veten ditën atë. Me më falë, vëllajnë, pas në po ma heret, hiq më stanim. Nuk është të qëdyqme se nuk keni prit ju këto desa del një havë, por nështë e një fokuslu dhe gjana tjera. Shfaqja jeme para juve këto, si në TikTok, si gjithkund ku t'jam në përjetës sociale dhe jam aktive në gjitha rjetet, është thjesht mu mundu me qenë nështë një piknisja jote filan fistekus, po ta dita shemë, më du të me thonë filan, shumë kom qef mi pas ju emrat e jovë që me mujtë me javë përmen emrin ka të foli, se më do këtë që është respekt kur na flasmi me dikonin edhe ja përmen me emrin, është shfaqja jeme para juve është thjesht në shërbimin e juve, jo në temin. Nuk jam para juve as për famë, as me tregu çfarë sysh kam, as nuk jam para juve për vëmendje, sepse gjithë ja kom formu vetvetes, po kom dëshirë që edhe ju m'ja formu vetvetes, edhe me shiju jetën maksimum duke u liru nga përjetimet që na i ka dhënë jeta fatkeqësisht. Me profesion jam hipnoterapiste, folse bisedash edhe trajnerin zhvillimin shpirtëror. Do me thonë komplet puna jam e shkon drejtim psikologjisë, ama nuk jam psikologe, po jam edhe shumë ma shumë se psikologe, muna mi thonë sinqerisht. Mos u prek një psikolog nëse jeni këtu ndër neve, se nuk kom kur gjë kundër juve, faleminderit Zotit që ka psikolog, baza është psikologjia, na tjerë zhvillimit personal apo zhvillimit shpirtëror, pa marrë parasysh, na jemi vetëm shtesë e bazës, unë jam komplet. Unë nuk jam me shtesë, unë jam komplet. Me gjitha gjanat, gjitha instrumentet, gjitha dijenin për me të liru edhe ty emocionalisht, që me mujt me shiju jetën pa u mundu me ngajt gjithë, vetëm mas gjanave. Tu me ndu ti që mundet me të plotësu dikush nga jashtë, apo mundet me të plotësu diçka nga jashtë. Po plotësimin me pas këtu mrena, si kur havë bushi, edhe me një gotë ujë për para, që të jo, e kom edhe një kafe, mu knaqë edhe me thonë, o Zot, faleminderit, o Zot, faleminderit për gjithë qka, bre, faleminderit edhe për këtë pamje që e kom para vetës këtu. Me ju knaqë jetës, me ditë me shiju jetën. Kam respekt për fjallët e mira që folë. Ares shumë faleminderit, shijen e vetë, normal. Më falni se tash kanë shku shumë komente. Gipa, falë Zotit që na ka kriju krijes njerëzore, kush sillet si njeri, ku do që të prezentohet. Gip, faleminderit për këto fjallë. Filani thot kam nevoj për tyje. Filan, jam shumë e sigur që si cili ka nevoj për trajtime psikologjike, edhe unë e kom pas shumë nevoj edhe prej eksperiencës teme edhe prej shumë sfidave njëtë për shemull. Muj pak që tashti masi ko ke i rriti edhe ka ndështë edhe shumë tjerë të ri këto. Jo rastësisht e ku marrë këtë rrugtim edhe jo më rishkollu komplet në këtë drejtim. Edhe nuk jom konë mo qaqëri që mu rishkollu, po nga përjetimet e jetës, si për shemull 4 ndeshje me kërë, 8 operacione, rehabilitime që të në Zvicër, 8 herë, psikolog, psikiatër të ndryshëm, terapia të lifare, nuk ka ndihmu qaq shumë për shemull, sa më ndihmoj hipnoterapia. Për që të shkak, pasi që mu këfili, mu më shtynin atë rrugë, thash okej, që kjo ka diçka që i vynë çdo njeri, edhe e mora atë farë vullnetin, mu rishkollue, komplet, edhe më mundu që të ashti edhe tjerve me ju ndihmu, sepse jemi të hek e para prej mos dijes,
edhe e dyta prej egos të madhe që na u ka formu, që na jemi qështu dhe nuk bën me ndryshu njeri, sepse na jemi shqiptar për shembull dhe shumë gjana duhet me i vazhdu qështu që kena pas deri me tani, duke shku nga ajo që se cili prej neve nuk e kena jetu jetën që duhet me jetu, për jena konë gjithë jetën shërbim tjerve, sepse po dole pak nga ajo shema e shërbimit, apo nga ajo shema që jena mësu, në ato binaret që na kanë shtije, a gjykohesh, shahesh, në nëshmohesh, se jemi ashtu kështu popull shumë para gjykus. Po njerëzi, delni prej shemave, delni, bëni diçka për çështjen e juve emocionale, bëni diçka për çështjen e juve fizike, çështjen mentale, se kjo është jeta. Shumë faleminderit. Kjo është jeta, nuk është jeta me shajt na me nënçmunja një tjetër, nuk është jeta mu ballafaqu për çdo ditë me smujet ndryshme, me depresionet ndryshme, me agresivitetet ndryshme, me konë njeri në gjendje me met në qafë dikujna për një fjalë goje që thojmë ka na, që në fakt nuk ka të bëj me atë njerin që ta ka thonë, po ka të bëj me emocionet e shtypura që i kiti mrendan, që shkaktojnë agresivitet, që dërme dala e agresivitet, edhe e qetë dikun nështë që s'ki nevoj heq me qitë. E han dikush pa pikën e fajt heq, për çështjen tonë emocionale që tu ka formu edhe gjatë fëminis, edhe në barkin e nanës, dashna me thonë se gjatë fëminis ashtu e kështu. Kjo është shfaqja jeme para juve, se pesha që ka njerëzi, çdo herë po ka njerëzi shumë tri këto, edhe nuk e din çka është puna, të shohin që aty në sipërfaqe, edhe me një herë ja nisni, këto e thash vetëm shkaku që mos m'ja nisë me një herë me thonë qka e dala në kënena e TikToku, për i ka prish njerëzit TikToku qështu, jo, as një rjetë social nuk e prish kërkonin, se mvaret krejt prej teje qka ndegjan, mvaret krejt prej teje qka don me marë prej një rjeti social. E nëse ti këqyre dhe lexon veç të merë, dhe nëse ti miresh me qato gjana qka ty nuk po të bëjkan mirë, atër mos i shoj, po mos i këqyr, apo mos i ndegja. Mundet njeriu të gjej vetveten e këtij të vërtetë nga ndikimi i personalitetit. Veç jep një vullnet vetes, valla, përshëndetje nga Lucerni. Përshëndetje edhe juve në Lucern. Përshëndetje nga Cyrihu, midis zemrë Cyrihut jam qëtashti. Kënaqësi është ky vend, edhe Lucerni më pëlqen shumë. Çat pyetjen tjetër e lexova, po vërtet nuk e kuptova. Berish, përshëndetje edhe ty. Besa ndëgja, numrin tem e gjoni, numrin kontaktus punës, e gjoni ku do në në çdo video, te YouTube atje, kom shumë video, për shembull edhe live-et që tu qka i majnë TikTok, zakonisht i gjuja atje, kur janë produktive, edhe, falni për shpak, edhe aty në çdo video është numri kontaktus i punës, ku mundi me më shenu në WhatsApp. Vetëm me më shenu, pastaj e caktojmë një termin edhe mundem me këqyr qka është çështja jote për shembull. Ose te Instagrami, aty në bio nalt, është numri kontaktus i punës. Respekt për gjithë juve, faleminderit shumë për çdo përkrahje, sepse nuk është e lehtë. Që tashti se kom gajde, po në fillimet vërtet nuk ka qenë e lehtë edhe her pas here nuk është e lehtë mu mundu me ndiku të populli jonë, sepse jena shumë halet pavedishëm edhe duke shku nga jo, se unë në TikTok jom himi ju thonë drejten shokët e mi, krejt jo, se unë krejt ju kom shok, gjithve, pa marë parasysh, une ju kom shok edhe shoqe. E sidomos, shkaku që jam në TikTok është jo, pikrisht ju shokët e mi, sepse me femra punoj që sa vite. Po nuk është, kur u rishkollova tana edhe kuptova bazën prej ka dhe qka duhet me bona, atëherë jam dal edhe në TikTok, shkaku ma shumë i juve shokëve të mi, dhe me thonë gjenis mashkullore, që me mujt na paralel, me hedhë dyqysh si barabart në çështjen emocionale, se nëse vetëm femrave disohet, atëherë ju shokët e mi keni me medve jana. Trendelin, faleminderit, mos më që zemër dure. Istales okej, tanke dir viel mal, sama ist gut. Po kom dëshirë që na mu boni shoqëri paqësore.
kur që ma shumë as më pak. E për me të ndihmu ty me ardhë deri që aty, jam unë e para juve këtu. Shumë faleminderit për krejt dhuratat, o të në gjatë jeta e nderume, o të në gjatë jeta, si dhe qanë me konë, të në gjatë jeta. Moti se pas në ndëgju këtë fjallë të në gjatë jeta, faleminderit që e the se definitiv direkt në lumar dhe më qove. Filan shumë faleminderit, është ajo që kutia e Pandorës, bravo, është hapë dhe ku ndikimi është, o sa mirë që dikush për një ka kutien e Pandorës. Hale kur nuk kom folë për kutien e Pandorës, ama shumë mirë, faleminderit që e përmene kutien e Pandorës. Wow, bashkë më befasove, shumë mirë, je burnesh vallahi, për besë. Gjithë më kanë thonë dhe që është burnes, po kom qef me atin me pas pak edhe energji femërore, kështu më nona më lëndreq, ama në thelbë jom të që shumë burresht foli edhe qashtu shfaqna para njerëzve, edhe se cili prej juve që më sheni dikon, lirisht mundi me më fol, edhe mundi me pi një kafe bashk, në mënyrë shoqërore, pa më shku na i drejtim diçka, pa piken e problemit. Kështu burresht e bojna këtë gjanë. Gruje, femen po ma burnesh, gruje, faleminderit shumë edhe për mu je prej asaj ditët të njoha në këtë rjet, je njeri me vlerë, respekt, hava gipa, shumë faleminderit. Me të vërtet e vlerësoj shumë edhe respektin tënë, ndaj me jedin edhe këna bu hajgore ka një herë, për që të shimi që të rrina, ama është e mundur që shimin da një herë, po kom dëshirë dhe qysh me bo një seminar, mi thonë drejten, po kom dëshirë me bo një seminar që të në Zvicër, një vetëm për mashkuj edhe një vetëm për femra. Na dire faleminderit shumë. Edhe mu taku një herë se me juve shokët e mi, duhet me fol pak ma ndryshe, e me femra pak ma ndryshe. Ama nuk, diqysh hale nuk jom ka e marrë atë farë gudzimin, hale nuk jom ka e marrë atë farë, s'po di qysh me thonë. Ama kena me bo, pasha një zot me ty, me pi kafe, është nderi i madhë për neve nderume. Shumë faleminderit, motra havë respekt e besnik, respekt edhe për ty, zotit rujt e dashur, o zotit na rujt gjithve bashk. Edhe duke u knaq bashkna, më ledh dikon, e mojna pak nështë një seminar, e bojna na i farë diqka për vetën, do më thonë, unë e boj juve që kini me najtë, unë e boj për juve, pastaj mundë me vazhdu me bo na e kështu mu knaq type. Me lëshu na i muzikë që aty, me valzu pak, me pi kafe, mu knaq, edhe pa ligjerata. Ama ligjeratat janë të rëndësishme për se cilin për juve. Gjesa grua e mire vërtet që je. Triksa shumë faleminderit, o zemër jep ma një këshill të gjithë njerëzit e burrit i kam kontra dhe kam 10 vjetë martes. Vallaj be zemër, qa me të thonë? Qa me të thonë me e dashur? I kom pas edhe vetë. Jo të gjithë, por njerëzit e afërt. Tash nuk e kam mas një prej tyne mu. Po nuk janë vetëm që të burrit që janë kundër neve për shembull. Na duhet me qenë qëre, njerëzit na duhet me qenë shumë realist. Kur prindi, pa i shajt prind, pa i gjyku prind, se nuk, dhone kom prind, nuk kom pik pe qiellit. Kur prind ton, na kanë lënë anash, nuk na kanë respektu, në atë mënyrën e vetë që shkanë ditë ata e kanë bo, po jo. Pse po presmi na për njerëzve të huj, në fakt, me na i plotësu ato mangësit që nuk na i kanë dhonë rrethi joni ngosht. Është e kot, na mundëm i shajt tjertë e tjertë, po gjithsesi, tashti unë umit ato ju thonë duhet me punu me veten, mu mundu me s'me i marë tragjike gjanat, i merë tragjike sepse je halen dhimbje. Në atë moment që ti nuk jenë dhimbje mo, mundohesh edhe me fol pak, edhe partnerin tanë me ju kallëzu, mu mësu se cilin vetëm ju të regu kufi njerëzve. Vetëm kufi kur t'ja vqetin kufi, edhe ju shokët e mi që jeni këtu. Nona, baba janë nonë, babë. Ama gruja është gruja. E gruja e ka vlerat e tjera, gruja me grun e ki një raport tjetër, me nonën me babën e ki raportin e tjetër, po jetën e ki me grun tonë, jetën e ki me qatë gru, mos gjujnë ta, se që ajo është
qaj personi që ka mi rritë dhe që ta fmit e tu. E jo që shtiteket nonës e babes që tashti, mu që me imshu për shemull grus. Nuk jam feministe, ato pedeni që tashti që s'jam feministe. Unë jam këtu për çështjen emocionale të gjithëve, po unë ju kuptoj edhe juve shokët e mi, se që ashtu jeni të mësum, gra gjojna balë se non e bab nuk gjon, që ashtu jeni rrit, non e bab nuk gjon, se gra balë. Po jo mërë se nuk është esenca gra balë, po dhe ato tjetër kur ta merë se apet njajt kime e pas. Për çka me lyp gra tjera? Për çka me mu fol ky farllafi? Pse me lyp tjetër kanë? Tu kon me bora hatin, se dhe tjetër kur ta merr njëjt ka me kon. Nëse nuk mësohesh me qit kufe, mi tregu se cilit ku e ka vendin e vet. Nuk ka, nështë s'po thom që s'ka, nështë është një përqindje shumë e vogël, ama nuk ka gra që nuk i dojnë prindrit. Sepse se cila femen që martohet e din që qaj moshkull, qaj burri vet i ka dhe prind. Me i dasht nuk mune me i dasht, nuk mune të kërkush me i dasht, ama respektin ja bojnë në maksimum. Po edhe nëse bon gabim qaj robi ri, për shemull, është në vendin e huj, desa të adaptohet, desa duhet me dit me sil pak. E jo veç me gjujt në ta, për shemull. Si Grita Dumaj, faleminderit shumë, tanë Marko, e adhoroj atë femen. E adhoroj, vetëm që ajo theksin ka të folje, ka shumë kom qef me dit me folë, si kur ajo diqysh, i kanë këta fjallë, jo vjedhin diqysh këtyne që Shqipërisë, si të mos asojna. Faleminderit që më krahasove me Gritën se idol, une nuk kom idola, e kom Gritën edhe e kom Emina Qunmullën. Shtu adin që i për cili gjithë. A kishe mujt mi thonë vjerës non, krejt tem tjetër. E i lene për për shfar none, a kishe mujt mi thonë vjerës non. Nuk i kom thonë non, po i kom thonë mamë, për shemull. Lene mos të merrni me kësi primitivizëm non, pse edhe të ke fundit, pse mërë mi thonë vjerës non, për qëfar arsye, për respekt, i thua, ma mos i shteni gratë mi u thonë vjerave non, se non, një non e ka, ju kisha lut. Një non bre ka, nuk mundet mi pas dy nona. Vjera respektohet deri në maksimum, nështë edhe ma shumë se nona, qëfar tedh me hene me dhe na, po s'du me hinë këtë tem. Vjera respektohet, por jo, mos i shteni mi ju thonë non. Si kur ti mi thonë non dikuj tjetër, nuk është fair. Definitiv nuk është fair. E kështu që më shti që tashti me fol këtu për vjera, për reja, për primitivizëm me diskutu na këto gjana. Për mu me të vërtet nuk marrë pjesë mund që si farë debatesh. Ama e di thelbin pse veprojnë burrat qështu edhe pse femna qështu. Edhe për me dashna me pas një gjenerat ma të shëndosh, me dashna me pas një gjenerat, jo mu anku si kur që tash që po anku, me një gjenerat pak ma të mirë, atëherë duhet me ndryshu ajo bazë. Duhet me ndryshu ajo bazë, me rrit fëmi, me dashuri, me rrit fëmi, jo në dhunë, jo në shtypje, jo në krejt ato... Më falni se dikush me një kofer që sajde. Më falni për që pak se shumë. E jo, që ta nuk debatojnë këto gjona. Moti jom larë këtyne gjona me diskutue, o motra e vëzër ashtë letë që ta shmoni lartë femën se gjdo nene jona ishte bravo bregi, ama gjithësësi nona prap nuk është zot, nona është non, e ka pas një detyrë, ka pas një dëshirë me e bo një djallë. Ama nuk e ka për detyrë nona dhe nuk ka drejt nona jote ty e mërë djali dashur me të majtë pronë gjithë jetën. Po ku ja gjetën bashkë që tash me ardhë në qëfar teme interesante jena kyç. Zhurë bëj kanë sa mujka. Nuk je pronë e prindit, as ti djali dashur. Respektoj në maksimum edhe unë e kom vllazën edhe unë e kom prindër. Ama vllavi jem ka drejt me jetu jetën e vetë me grunë e vetë që shtë ka qef. Si njani, si tjetri. I respektojnë prind, si respektojnë nuk është punë e jemja. Unë e bëj ato temen. As nuk ka shansë me u përzi me thonë pse anë shtu kështu. Ama nuk je pronë as ti e prindit.
Se mu për femna pëtim që na jena prona gjithve, pas ti nuk je, asna nuk jemi. Hona nuk jam prone kërkujna mo, pas ti nuk je prone kërkujna. Kështu që prindi respektohet edhe e len që aty në vend ku e ka vendin e vetë. Kape grun tonë, edhe ti gru, kape burin tonë, edhe mos leni njerëzi mi u përzi njët. Mos leni njerëzi, si t'hen i treti me një lidhje, aty martes nuk ka, aty lidhje harrone që ka. E kjo është baza fatkeqësisht. Nuk ka nevoj plesht me jetu vetë, lene këtë temë, se si më ka du me hinë këtë temë. Mi të skotha për shëndetje dhe respekt edhe për ty. Kjo është që po thota. A di pse ti BXX, se cili e merr ato çka e ka në program, nuk ndëgjon me vëmendje. Nuk ndëgjon me vëmendje, po e merr ato çka e ka në programin e vet. Programi vet është qashtu, edhe mu nuk më intereson çka mendon ti. Unë e foli nga baza, nga çështja emocionale dhe nga vinë çdo konflikte. Unë nuk foli për konflikte. Për që ata siktin e temave, heq unë e foli për bazën, unë e foli për qkafit vinë edhe qka mundë me bo ma ndryshej. Jo gjithë me fol veç për kur këto tema nuk ndalen. Nëse flisni gjithë veç për problemin, apo mendoni që e keni zgjidh problemin? Jo, ati problemi duhet mja gjithë zgjidhjen, e me dalë zgjidh. Unë jam zgjidhja. Unë e qka flasë jam zgjidhja. Jo qka flitni është baza edukative, kur gjë tjetër heq. Jo me ty s'po du me pi kafe, a je vetëm, atë vita pim një kafe bashk. Jo me ty s'po du me pi kafe se je këtu pa emen. Qitë ma emnin, ta di kush je, atëherë të thëmë, hajde që tu dhe pim një kafe bashk, pa pike në problemin. Vetëm për i natë personale, gjini s'pedi që ka ke shkru ma nalë se shumë shkun komente sa pas ki shkru edhe ju tu e ditë që unë si t'ja nisi me fol, nuk i letëzaj. Që tu e knoqë, me shka e knoqë, unë gjithë e knoqë. Gjithë e knoqë me diqka, s'pedi shka që t'ashtë. Për shëndetje të koft edhe ty. A ke pi kafe? Le sportist. A ke pi kafe? Qohet në gjysë ditë, thot a ke pi kafe. Kuti që dolem na këtu që t'ashti. E treta me radhë është që to, si ja je mirë. Korva mirë si më konë. E në verë me haj respekt edhe për ty shumë faleminderit. Mirë me ngjesi mike. Edhe unë jam qunë 5 sportist. Bili inshallah je marrë me sport, e s'ke pi kafe. Personali. S'pedi. Hajde që ta shkruj diçka, se që ta shpër e lexoj. Që ta shmoj një lexoj. Se kur të folis, ani mu kur qartë, na ka një herë sens shumë. Përshëndetje edhe tyje. Nazife. Morge. En wunderschöne gute morgen edhe për tyje. Përshëndetje nga jetoni. O përshëndetje jeton na jetof sa malet e Rogovës. Sportit ta këna shpirtin, po vallohen për ato që e din. Mirëmëngjes Ida, gashi përshëndetje. Unë e pëmdo këtë e kreva, me që kaq, edhe ashtë kontributin edhe këto të ju, më shtit me fol për vjera, për reja, shka për t'ju. Valla me vend jetu full në krejtë sendet, se krejtë që to jem të... O jona, u myta të ju thonë, nuk ka laf që mundi me ma qitë poshtë. Mundi me s'me pranu realitetin. Ama, është problemi juve. Unë e njetë mjavë thonë, e kom edhe mi u kalëdzu qka mundet njeri me bo ndryshen këtë drejtim, edhe qka ku është baza, për qka janë këto konflikte, për qka ndodhin këto gjana, e qka boni ju tanaj me jetën e juve, a doni me i marë, a nuk doni me i marë. Ajo është krejt e juvja, krejt për juve, jesi baklav me shërbetoj have uka. Faleminderit shumë, këlle me suksesin jetë sportist, këlle me dhe të gjithë mund duke është top, halal. Tina, përbes, nështë edhe nuk do këna gjithë top, ama rëzatoj nga mrenda. Por që ta po kom qef edhe jo se ajo rëzatimi jashtë vjen nga mrena, e ato e kom.
E që ta po kom qef edhe jo me rëzatu që mi marrë syt në njëni tjetit kur ta shohni prej rrezeve. Zotit të rujt e nderume, oj Bornesh, faleminderit shumë, mirëmëngjesi havë kure për nusi. Ja, kur, heq, harroje, skopjo në si temash. No, s'foljo në për tema, unë e foli për bazë, unë e foli për ty edhe qishtjen tonë emocionale. Kur ta ndryshojsh ti qishtjen tonë emocionale, edhe kur te kuptojsh nga vinë që ato konflikte, atëherë është ndryshimi. Nuk është ndryshimi me debatu me fjalë të thota si politikan veç fjalë të thota. E kjo shumica për juve bojnë fjalë të thota. Unë nuk jam para juve me fol koti, po jam me bo azajt se që atje anzajt se që aty ku duhet. Për ndryshime, jo për probleme dhe krejt thuni për para në konë ma mirë. Po qëfar ma mirë i mërë për paran ka pas prej frikës, kena respektu, o konë dashni, o konë respekti. As njën as jën konë bazë dhe dhonshme. Qëfar dashni dhe respekti ka pas për paran? Krejt në nështypje, o duft me respektu se o konë maj vjetër, o duft me dhonë respekt se është prind, o duft se është agjë, o duft se është halë, o duft. E që ajo o duft, o ka del që tash në si përfaqe, tash kur e kanë ka paka shumë njerëzit vetër, nuk të respekt, qysh me të respektue, ty kur së më ke dhonë respekt, ama ke mësu respektin, ti maj moshuar që ja, a ke mësu me më respektue? Jo, qka po pret për një atërë, qka po pret? Po pret me të respektu, unë, ko kanë që peshën, në tana ondë ko kështë që peshën. Presin njërzia me ju dhonë respekt, a kur s'ta kanë mësu respektin? Po qëfar ma miri për paran? Hajtni, po më kalzani, dëshmo ma të kunder të në peqitu në fjallëve që po i thamone. Jo, nuk o konë ma mirë. Prej tutës, respekti. Kur s'ki tash që s'po kanë tutë mu, nuk të respekton se s'ja ke mësue, s'jena mësu. Nuk jena rrit me dashurie, me respekte. Na respektojna vetëm për syje faqe, edhe që duhet hale me respektu. Se me roj bazë nuk e kemi respektin, as nuk e kemi mirësjellin, as nuk kemi kur gja heq. Veç që kemi marifetin se qështu tashtë jemi mësuj, qështu duhet, qështu jemi. Jo, a shumica e bëni, veç që s'keni ka me majt. Nuk është kjo ma mirë, qëfar ma mirë? Diri sa fol një për sinceritetit dhe nga vetja, na të fol për vetën pak. Unë e kom fol për vetën, more zotëri, pe Rolex. A e ki bile një Rolex në dorë? Po dhe me pas Rolexin se apet prap se prap, ma të mirë nuk të banë. Ndëgjo, unë gjithë kom folë për vetën, e prej eksperiencës jetës teme, hin atje në YouTube, shokë jam, të lutem, para si me komentu qatë e pak, nuk jom ka i gjykoj kërkonë, njëm ka e folë një realitet. Hin YouTube që atje, zdi sa lajfat mi janë, kur unë e vëq për vetën flasë normali. Unë e flasë veç për vetën, se edhe unë jam e njajtit bromë si kur jo, edhe unë jam rritë si kur jo njajt, as ma e mirë, as ma e keqe. Kom përjetu gjanat e njajta si kur jo. Do ma shumë, dikush ma pak, dikush ma lete ka pas, dikush se cilat rrugën edhe. Ama unë nga vetë vetja jom njës, edhe flasë edhe për juve tash sepse e dijen nga vinë të gjana. Jam edhe une qytetare e Kosovës, edhe pse e të në Zvicër, në Zvicër e nga këtë shqiptar. E për që ata të visha lutë. Para si me fol, du është atje. Fol për vetën, edhe unë jam te. Ti je unë jam te. Nuk jam ka të gjykaj, as ty as kërkone. Unë kur foli për qështo, edhe unë kom prind, a e shaj prind e mi une? Jo, nuk i shaj prind e mi, po e ka dhe realitetin që shashtë. Te prind e mi, te prind e tu, te prind e se cilit prej neve. Okej? Po dhe qka s'ta në bo mërë, unë jem aj vete dusha petë me më respektue. Jo mërë s'po të respektoj as njetë se kam, jepe më respekt më da që me marë. E unë e kur thëmë, të na e mësu veç me marë njerëzia, veç me marë, unë nuk thëmë, jenë mësu me marë pare, po e mësu me marë respekt, vëmendje, dashni, gjitha ti. Po si fmi mërë sa herë na kanë puth me zërtë, vike kanë ku një farë plaki ku e shive që vishin sa ba me pi kafe, pleq, vishin dhe qësh, adin mirë, një nënon shumë me mirë ajo se vishin me pi kafe qështu, ka të pothke me zërtë, mërë, na pothke me zërtë me ato mustet që ka që i ka pas e pi duhonit kreti ka pas të
kafta ato mos ti, që me zërë të duf ke me puth, se s'pja përmen një emnin. E qëfar dashnije mërë është ajo ashtu? Në atë moment ta ka gërdit, që ti edhe me dash dikush tu është më largus. Nga Kosova jam unë, po. Unë jam nga Kosova. Po qëfar dashnija ajo ashtu? Unë që to e mëra që tash dërmena, ma edhe kështu në përditshmëri. Nuk bon me kap fëmin me zart me puth, mërë ose mi thonë shko puthe qatë musafirin që ka ardhë. Me zart. Jo, nuk donë fëmija dhe u kry. Përshëndetje Eqi. Jo, rrushë, se kam jetë me punue. Me ditë cilëgisht lyp me punu, shtash pa e këputë se kisha leon. Jo më shfar pune. Pse me punune? Ja, sot për momentin është fjalla, veç jom ka shio jetën. Po normal, nga thmojmë i bojnë me qajt, kishe për dashnije, po qëfar dashnija jo? Pas ka me gjë, po normal, dashnija e plakit më ka me gjig. Ta shpleq sa dush, po të qështë s'po kom qef, më pleq atë plak. Qa punon kur sofist? Sa shpejt po shkruni. Sa gru e zoja je që ta po të veti. E zoja pa zoja, dhe s'po di që shpo dokna unë e tyja, ma dhone zije me uj, si kur ti vëllajnë, edhe unë pastroj e laj e fshije, punoj e gjithë thët i bëj. Kështu zoj dokna bal, po, mendoni shumica, mendoni kjo zbën sen. Kjo që të në TikTok hen jep kontributin edhe del, ta nejsan nuk bënë njët. Luli Montana. Shkruan. Where are you from? Po ma mirë po thua, ja bre, ja, unë e kom qef me pa krejt që ka shkrujnë. Mos të më thuj shqyqyr që s'po shet që ka shkrujnë, se unë jam këto nër shok edhe shoqe, edhe e di që më respektojnë, edhe i respektojnë maksimum, edhe se cili e din që shfaqja jeme këto para tyne, është vetëm të miren e tyne, kur gjë tjetër që ata s'kan që ka me shkretuar. Trimi Stuttgart, përshëndetje edhe ty, respekt gjithashtu. Dyjat, krejt edhe zoj, kështu edhe kre, je shumë e kompletume, shumë faleminderit. Valmira, hoj, gute morge. Jo, valla, shihesh që punon edhe te për bile si s'do kështë kështë pasha zoten, nuk e dhja ka punëtore ma të madhe sa une. Ma se për punë të shpis, kështu e për boke, për qështu ato me të majten, po edhe punë tjera kështu, atër po mbynë të dyjat, po mbynë edhe djata, ose të kishin një opciones, kishin full, jo më shumë mirë i patem punë e gjande që tash të veç nëse ka shku na i kush kur po më full, si dhe që tash i kena pas shumë punë të mirë. Nuk na vynë moderatorët. S'kom nevoj, jo ndo që atje, po definitiv nuk na vynë. Nuk na vynë, a dini pse? Se mu nuk më prek kur qa. Popullata jo ne kallëzojnë kush janë ata, nuk ka të bëj me mu komente nëse shkruan dikush diçka negativ, nuk ka të bëj me mu, po e qetë bërlogin e vetë, edhe këto e kena mësu, edhe këto pedina që tashti që njeri qka jop nga vetja, e posedon vetë, që ata jop, se mës me posedu nuk e jop. Qysh me më dhonë mu dikush respekt kur nuk ka heq në bagazhin e vetë, se si kanë dhonë, e unë i kuptoj, se as ato se ka respektu kërkosh. Ka mësu me shajt, tu jeni në shmu, edhe ai person shont, anaj, normal, ku me marë respektin me ta dhonë. Abushe je maj mirë, faleminderit shumë, zoni ndëruar, shumë faleminderit. Po, valla, është bërlog. Jo që është bërlog, po që ashtu o ngarkun ta, edhe nuk din ma ndryshej.
se qysh e kanë trajtu, i trajton tjerë. E për që ta jënë para juve. Kur gjë tjetër? Oj, havoj si rosh, kalofsh mirë nga të tova, kalofsh edhe ti mirë në gjuha është ushtari i zemrës. Bravo, ushtari i zemrës edhe ato qka e kemi në shpirt, ato qka e posedojnë ato qka jemi na e japmina, nuk mundë me dhonë të qka tjetër, për pos ato qka jemi. U rrit keq rushe, janë të keq programum, krejt jemi keq programum, po tash dikush një përqindje shumë e vogël nga lëndimet e veta nuk e lëndon dikon, 95% po valloj. Krejt qka japin qëta njerëz që në përrjete sociale, e kanë gjetë një kanal ku e qesin mëlletin, ku e qesin atë keqen prej vetvetes, kur gjë tjetër heq. E për që ata se marrë tragjikjon, as një koment nuk e marrë tragjike, se e dije pse e bojnë. E den po kanë thonë edhe janë. E tashti au rahatove zemër. Au rahatove. A jemi në rregullën e ti? Po t'jenen punë diqka? Mirë, nëse t'ka hynë punë diqka, super. Kanë thonë edhe qka t'kom qefon e jam, okej? Shqiptar që ka komente. Nash, s'ka gajde. Deshte me dit. E tash apedin. A u rrit e tashti pak. Inshallah je rrit, je bo shumë e madhe, inshallah je vedisu në qëtë momente tutje, inshallah je pasuru gjithat mirat. Pytje e kot, Elona, shumë pytje e kot, me të vërdet. Pytje e fmive, s'ka të bëj me njerëzit rritun ajo, se tash që e din qka? Qka u bo tash ti? Sa e mirë je veç të shqiptarë që pse jam une, pse kom vendosën e me kontribu në gjuhën shqipe, sepse të popullë jem, janë halet do keq programime. Këta tjerë ti kanë kaluë, probleme kanë në përkrejt botën, ama shumë gjana këta të hujtë për shemun, janë shumë andryshe se na. Respekt prej se cilin për juve. Faleminderit shumë që jemi pjesë e njëri tjetrit, edhe faleminderit shumë për çdo përkrahje, faleminderit më i madh i shkon atyne që e marrin ndaj fjalë edhe qesin në vepra, se nëse jesmi vetëm te teoria, sens kemi bo hiç, kur gjë nuk kemi bo. Faleminderit edhe për teje me shumë dëshirë dhe me shumë vullnet edhe shpesh më komentojnë qysh po ki nerva, more pse pe prish ditën. Une nuk e prishi ditën kur t'hi para juve. Mu më dreqet, une shpirtim knaqet kur ka mundësi me hi live të ju qëtu edhe me dhonë kontributin tem. Kaloni shumë mirë e miru pafshmi në live-at e tjerë, si çdo herë, me shumë respekt edhe shumë tashmi, hallushin, normal, shqipmi herave tjera.